Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët në këtë konferencë shtypi për konferencën ndërqeveritare me Shqipërinë. Jemi këtu me zëvendës ministrën për çështjet evropiane, Marilena Rauna, nga komisionerja për zgjerimin Marta Kos dhe nga kryeministri i Shqipërisë Zoti Edi Rama. Do t'i jap fjalën së pari ministres son, ministra Rauna, fjala është për ju. Faleminderit shumë. Maria, mirë dita. Ishte një nder e privilegj kaq e madh të kryesoja sot konferencën e 8 për anëtarësimin me Shqipërinë me kryeministrin Rama dhe komisioneren Kos. Gjatë presidencës së Kipros, Këshilli ka vlerësuar përparimin e Shqipërisë për grup kapitullin e themeloreve mbështetur në raportin e vlerësimit piketave të ndërmjetme të Komisionit Evropian. Dhe në vijim të këtij vlerësimi, konferenca sot e anëtarësimit doli në përfundimin që Shqipëria ka plotësuar me sukses piketat e ndërmjetme për grup kapitullin e themeloreve. Kjo është një arritje vërtet domethënëse dhe një vlerësim i rëndësishëm i përpjekjeve të qëndrueshme për reforma të Shqipërisë dhe angazhimit politik nga Shqipëria në rrugtimin e saj europian. Ky gur kilometrik e lejon Shqipërinë të ecë përpara në procesin e anëtarësimit dhe në momentin kur të plotësohen kushtet përkatëse, ne të nisim të mbyllim provizorisht kapitujt. E kemi thënë hera herës që zgjerimi është një përparësi strategjike për presidencën e Kipros dhe që ne do të jepnim rezultate dhe është pikërisht ajo çfarë po bëjmë sot. Ne besojmë thellësisht te zgjerimi si një prej politikave më transformuese të Bashkimit Evropian dhe jemi përjedhoj veçanërisht të kënaqur që procesi i anëtarësimit të Shqipërisë po ecën përpara në mënyrë vendimtare e të përhershme në përputhje të plot me qasjen bazuar në merit të BE-s me vlerësim rigoroze të drejtë dhe me kushtëzim rigoroze të drejtë. Sotmja po kështu është edhe një shenjë e angazhimit ton të palëkundur për të ardhmen evropiane në Ballkanin Perëndimor në tërësi. Do doja të përgëzoja qeverinë shqiptare, autoritetet, institucionet dhe qytetarët për përkushtimin dhe vendosmërinë e tyre për të çuar përpara reformat të vështira. E dim që procesi i anëtarësimit është një rrugtim i mundimshëm, por një rrugtim që ja vlen dhe që kanë dëshmuar një angazhim kaq të qartë ndaj një të ardhmeje të përbashkët evropiane. Në të njëjtën kohë, konferenca e sotme shënjon fillimin e një faze të re, ndoshta edhe më sfiduese e kërkuese të procesit anëtarësimit, sepse grup kapitulli i themeloreve mbetet në themel të negociatave. Progresi në këtë fazë nuk matet vetëm me miratimin e reformave apo të legjislacionit, por gjithmonë më tepër me zbatimin e tyre efektiv, me një bilanc të konsoliduar dhe të besueshëm dhe nga rezultate të prekshme, të cilat janë të qëndrueshme dhe të pakthyeshme. Kjo kupton përpjekjet vazhdueshme për të forcuar shtetin e së drejtës, për të garantuar pavarësinë e institucioneve të drejtësisë, për të luftuar korrupsionin e krimin e organizuar, për të mbrojtur të drejtat themelore, për fshi të drejtat e personave që u përkasin pakicave dhe për të garantuar që institucionet demokratike të funksionojnë efektivisht dhe me transparencë. Bashkimi Evropian pret me padurim për të vazhduar këtë vlut reformash nga Shqipëria me të njëjtën vendosmëri që e ka sjell Shqipërinë në këtë gur kilometrik kaq të rëndësishëm sot. Në këtë drejtim, arritja e sotme përfaqëson si vlerësimin e përparimit që është bërë, si dhe nisjen e fazës tjetër. Komisioni Evropian mbetet tërësisht i përkushtuar të mbështesë Shqipërinë përgjatë procesit dhe presidenca e Kipros do të vazhdojë të punojë deri ditën e fundit
fundit të presidencës së vet me të njëjtin përkushtim dhe me të njëjtën shpejtësi. Konferenca e sotme dëshmon edhe një herë që politika e zgjerimit jep rezultate konkrete kur reformat nga partnerët për zgjerimin ndiqen me vendosmëri, transparencë dhe besueshmëri. Faleminderit ministre, komisionere, fjala është për ju. Më pëlqen shumë entuziazmi juaj vërtet e dashur Marilena. Pa ju, ky sukses që kremtojmë sot nuk do të ishte i mundur, por edhe pa punën tuaj i dashur kryeministër Edi Rama. Jemi këtu për shënjuar një hap të madh të Shqipërisë në procesin e anëtarësimit. Pas malit të zi në 2024, Shqipëria është një e dyta nga vendet tona kandidate që ka plotësuar piketat e ndërmjetme të shtetit të drejtës caktuar në vitin 2024. Tetor. Dhe kjo është një arritje për të kremtuar, është vlerësim i një pune të madhe prej më shumë se një dekade, sepse nuk është diçka që ndodh brenda ditës. Kështu që kur konfirmojmë këto piketat ndërmjetme për shtetin e së drejtës, konfirmojmë që puna juaj e 10, madje edhe më shumë viteve në këtë fushë ka qenë e suksesshme. Janë miratuar ligje për të mbrojtur të drejtat themelore dhe grupet në nevojë, hapa vendimtare janë hedhur për të siguruar që të gjithë shqiptarët të kenë të drejtë për një proces të rregullt ligjor. Kemi parë vetingun e qindra gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe ngritjen e institucioneve të reve të qeverisjes së gjyqësorit që kanë ulur ndikimin politikës në gjyqësor. Kemi parë ngritjen e SPAK-ut, strukturës posaçme kundër korrupsionit e krimit të organizuar, që është institucioni flamurtar antikorrupsion në Shqipëri që ka vërtetuar që mund të jap rezultate dhe të bëhet institucioni më i besuar në Shqipërisë. Kjo reflekton mbështetjen e fortë të popullit shqiptar për reforma të thella në sistemin e drejtësisë dhe fuqia transformuese e procesit anëtarësimit të BE-s duhet më së pari mbi të gjitha të ndihet nga qytetarët shqiptar vetë. Ky është një themel i fortë për të punuar mbi të, duke arritur këtë gur kilometri kyç, sot ne po vendosim me vetbesim edhe termat e rrugtimit përfundimtar drejt anëtarësimit në BE-s. Sot kemi vendosur objektivat e fundit. Shtetet anëtare kanë përcaktuar piketat mbyllëse për kapitujt më të rëndësishëm, për shtetin e së drejtës dhe të drejtat e themelore, për sistemin e drejtësisë, antikorrupsionin dhe luftën kundër krimit të organizuar. Arritja sot me çel një fazë të re të bisedimeve të zgjerimit dhe bën të mundur për Shqipërinë të ecë përpara drejt mbylljes së kapitujve. Pra pa hapjen e sotëm, mbyllja e kapitujve nuk do të ishte as pak e mundur në të gjitha fushat e politikave. Dhe në momentin që plotësohen kushtet, ky është momenti për të kremtuar, për të intensifikuar punën. Ne do të vazhdojmë të mbështesim punën dhe vizionin e Shqipërisë për të mbyllur negociatat në vitin 2027. Shqipëria duhet ta përdorë energji pozitive të gjeneruar nga ky hap për të ecur përpara. Piketat mbyllëse për të cilat ka rënë dakord BE-ja sot janë një sinjal i qartë për çuar Shqipërisë se pritet progresi më teshëm. Mbështetemi tashmë te Shqipëria për të intensifikuar reformat dhe kjo duhet të përfshijë të gjitha forcat politike në vend dhe të bëhet në konsultim si me shoqërinë civile, ashtu edhe me publikun. Shteti së drejtës prek çdo qytetar. Reformat që i shërbejnë Shqipërisë mund të arrihen vetëm duke marrë pikpamjet e të gjithë personave të prekur në konsiderat. Tashmë është koha që të përmbushim pritshmëritë e qytetarëve shqiptar duke intensifikuar harmonizimin me BE-s dhe duke dhënë rezultate për ato reforma që kanë peshë për ta dhe më shumë se 90% e qytetarëve shqiptar mbështesin anëtarësimin tuaj në BE. Kemi një rrugë të gjatë përpara, por do të mbi shumë shpejt, kështu që shfrytëzoni këtë moment të kremtoni arritjen dhe le të kthehemi me një herë punës. Ne po punojmë fort në procesin e zgjerimit. Ju thatë që doni të keni rezultate dhe rezultatet janë këtu. Për hyrjen nga hyrja e Kroacisë në BE në 2013 deri te Komisioni aktual i Bashkimit Evropian me nisjen e mandatit në dhjetor të 2024-s, në 11
2010 kemi mbyllur 5 kapituj, nga dhjetori 2024 deri më tani kemi mbyllur 11 kapituj. Tashmë në të ardhmen do të arrim shifrat më të larta në mbyllje, por tashmë për jush sa më shumë kapituj të mbyllen në rrugtimin e antarësimit të Shqipërisë, aq më shumë i suksesshëm do të jetë Bashkimi Evropian. Falenderoj shumë kryeministër, falenderoj shumë dashur Edi. Faleminderit, fjala është për ju kryeministër. Faleminderit shumë. E dashur Marilena. Thank you so much, Marta. Faleminderit shumë e dashur Marta. Nuk më do mua? I was thinking to say ljubim te or not. Po mendoja të thoja apo jo ljubim te, por e di që ljubim te nuk është saktësisht varianti sloven, po edhe mund të jetë. Faleminderit. Okay, good. Mirë, në rregull. Tani jam e lumtur. Why you laugh? Po pse qeshni? You are young. Jeni të rinj. Don't know yet the value of love. Nuk e dini ende vlerën e dashurisë. You have to see and learn from Duhet të shihni e të mësoni nga dashuria e Shqipërisë për Bashkimin Evropian. Dashuria e pashtershme, pa kushte. suffering love sometimes. Dashuri që sjell vuajtje ndonjëherë, por ja ku jemi. Of course we are happy. Dhe sigurisht jemi të lumtur, jemi shumë të lumtur, sepse kemi arritur një tjetër gur të jashtëzakonshëm kilometrik. Kemi thyer një tjetër rekord. Ashtu siç e theksoi edhe Marta, siç e ka theksuar në një së rastesh, ne I çelëm të gjithë kapitujt brenda 11 muajve dhe ishte shumë shpejt, ndoshta sepse ishte shumë vonë, dhe kaluam nga kjo tek faza e nisjes së mbylljes së kapitujve me këtë konferencë të sotme, edhe njëherë brenda një afati shumë të shkurtër. Kështu që ndihemi të energjizuar, të inkurajuar, por gjithashtu edhe me më shumë përgjegjësi, sepse e dim që nuk është fundi, është vetëm fillimi I fundit. Dhe e dim që duhet të bëjmë shumë më tepër punë, por ndoshta është po kështu edhe momenti për t'ju thënë të gjithë shqiptarëve në atë të cilët kanë ndjekur Ibarin me kaq pasion, dhe siç ju thash më parë në sallë, fjala Ibar u bë edhe më trendi se sa fjala kupotrore. Ja që kështu jetojmë ne me antarësimin në Bashkimin Evropian, dua të them që sot kemi një vend I cili ka një PBB prej mbi 27 miliard eurosh, dhe nisëm me 10 miliard euro. Kemi një vend I cili ka një pagë mesatare në sektorin privat 912 euro dhe në sektorin publik rreth 1100 euro, dhe kemi nisur me një pagë mesatare prej 325 eurosh. Kemi sot një vend që sot ka shkuar nga 300-400 investime direkte të huaja në miliarda vitin e kaluar, por rriten investimet, por rritet ekonomia dhe nuk duhet vazhdojnë, por është shumë e rëndësishme që njerëzit të kuptojnë se e gjitha kjo lidhet me punën që ne po bëjmë së bashku. Ibari, piketat, e ndërmjetme, të parme, të pasme, tingëllojnë abstrakte, por janë mjaft reale. Dhe kanë të bëjnë me faktin që kemi atë për cilin sot morëm konfirmim, institucione të forta, shumë të forta se sa 10 vjet më parë, një sistem drejtësie të fuqizuar dhe që është I pavarur si kur më parë në historinë e vendit tonë. E nisëm me stigmën e një vendi
ku kishte kulturë pandëshkueshmërie dhe sot it was an era duket si that belongs to centuries të ketë ago, but was që në just një epokë some years ago. në një kohë të shekujve më parë, ndërkohë që ishte vetëm pak vite më parë, bashkëpunimi ynë në ligjzbatim me partnerët evropianë është më i thellë. Administrata jonë është gjithmonë më tepër e angazhuar, e investuar dhe e aftë, siç e tregon edhe puna që bëjmë ngushtësisht me Komisionin dhe rrugtimi ynë evropian është i pakthyeshëm. Dhe e gjithë ky është sfondi ose më mirë For themeli the rest, for për better salaries, pjesën better tjetër, për paga më të mira, jobs, for për vende më të mira pune, për investime më të mëdha e kështu me radhë. without wanting to say much more. Pa dashur të them shumë më tepër, dua thjesht të falenderoj nga zemra së pari Komisionin, sepse It's a nerve-wracking tutor është of një hours and kujdestar vërtet që na ndihmon në çdo hap të kuptojmë çfarë duhet të bëjmë dhe si duhet ta bëjmë. Dhe kjo e bën BE-n bekim për një vend si i yni që ka dalë nga një histori pa institucione, pa traditë të institucioneve, e pa një traditë mirëfilli të shtetit. Dhe ky është një proces shtet ndërtues. Dua të falenderoj po ashtu Silvion, dear spokesperson zëdhënësin on behalf of the tutor. ton të dashur në emër të kujdestarit që i duhet na sjell lajme të mira e të këqija. And I am making this thank Ka qenë shumë kuptim plot dhe po e bëj këtë falënderim sepse është konferenca e fundit ndërqeveritare ku ai përfaqëson BE-n. Then I want to thank, of course, Më pas dua sigurisht të falenderoj sunshine that Cyprus brought. dritën e diellit që solli Qipëroja jo vetëm sot, sepse sot ishte punë e përbashkët, ne sollëm ca diell nga Shqipëria, ju ca nga Qipro dhe më së fundi ky qytet grije i mërzitshëm shndriti. I want to thank also all the Njëherë, dua të falenderoj po kështu shtetet anëtare që kanë bërë një punë të jashtëzakonshme bashkë me Komisionin për t'i vënë të gjitha gjërat në linjën e duhur dhe të na sfidojnë. Është sfida më e madhe me cilën jemi përballur. E dim këtë, njohim magnitudën e saj dhe jemi gati të përballemi dhe them pa asnjë lloj having the European Commission is having the guarantee përpjekjeje për të delur, për të kesh Bashkimin Evropian nga ana jote është një garanci që ja del dhe ne do t'ja dalim, do t'jemi antar të kësaj familjeje brenda kësaj dekade. I know it, I feel Unë e di, e ndjej, do të luftoj për këtë gjë së bashku me ekipin ton I'm very dhe jam shumë i bindur që Marta nuk before the end of her do të heq dorë nga kjo përpara fundit të mandatit të saj që përkon me Slovenia's time outside of this house. herën e fundit që Shqipëria do t'jetë jashtë kësaj shtëpie. Faleminderit po kështu pra të gjithë dhe për gjithçka. Jemi shumë të lumtur dhe ndihemi shumë të inkurajuar sot. Faleminderit kryeministër. Tashmë fjala është për ju për pyetje. Do ta nis nga zonja që është aty pas. Mirëmbrëma, Denata Shkodrani, Televizioni Publik Shqiptar. Kryeministër, përgëzime është një hap i madh për ju dhe për qeverinë tuaj. Dua të di kush duhet ta marrë meritën për ngjarjen e sotme dhe cila është arritja më e madhe e Shqipërisë. A është e mundur që t'jemi antar në vitin 2028, kryeministër? Jo, kjo është për Martën e Marilenën, nuk është për mua.
të cilat duhet marrin meritën, cilë duhet marrë meritën, e di që Marta do të thotë Marilena, Marilena do të thotë Marta. Duhet them që ky sukses është i mundur për shkak të mbështetjes së fortë të qytetarëve shqiptar dhe fal udhëheqjes suaj të fortë. Procesi i zgjerimit, në të vërtetë, ne mblidhemi këtu sa herë që flasim për kapitujt, për piketat, për grup kapitujt, për çelje mbylle, por gjithçka çfarë bëjmë, e bëjmë për njerëzit. Dhe kjo mbështetje kaq e lartë në vendin tuaj është udhëheqja më mirë që mund të ketë vendi. Shqipëria po shfrytëzon këtë moment historik ku zgjerimi është edhe një herë përparësi e Bashkimit Evropian dhe nëse dikush e kupton që kjo dritare, kjo derë mundësie nuk do të jetë, pra nëse dikush e kupton që kjo derë dritare mundësie nuk mund të jetë e hapur gjithmonë, ky është vendi juaj dhe duke kuptuar këtë ju mund të jeni të suksesshëm. Kur flasim për datën, ju thash që mbështesim vizionin e qeverisë së Shqipërisë për të mbyllur negociata deri në fund të 2027 dhe pastaj do t'i ngjitem korabit së bashku me kryeministrin. Kjo është e vetmja piket shtesë mbyllëse që kam pasur sot dhe shpresoj Marilena që edhe ti mund ta mbështesësh të. Mund të bëjmë një kompromis, mund të t'i ngjitemi kullës Eiffel kur Franca thot po, mirë se erdhët në klub. Do të jetë më e vështirë se korabi. I will now move in the front. Lily, please. Lili, pyetja juaj. Faleminderit shumë, jam Lili nga Reuters. Kam një pyetje për secilin prej jush. Është e njëjta pyetje. Kancelari gjerman Merz dërgoi një letër javën e kaluar te udhëheqësit e BE-s ku propozoi antarësim të asociuar për Ukrainën dhe letra i referoi dhe idesë për gjetjen e zgjidhjeve novatore për vende të tjera kandidate. Kjo letër ka marrë shumë vëmendje këtu dhe po pyesja veten se cilat janë reagimet tuaja apo i diskutoni këto ide dhe specifikisht kjo është edhe për kryeministrin, çfarë mendoni për idenë e trajtimit të vendeve kandidate ndryshe duke i prezantuar Ukrainës një opsion ndryshe nga vendet e tjera kandidate. Faleminderit. Do ta nisun. Faleminderit shumë për pyetjen. Vërtet, presidenti Christodoulidis ka marrë letrën e kancelarit Merz. Dhe gjëja e parë për t'u thënë është fakti se kjo letër është po kështu dëshmi e faktit që për shkak të këtij momenti kulmor që kemi në procesin e zgjerimit ka dhe shumë interes të shteteve anëtare për zgjerimin dhe për rezultatet e zgjerimit. Ka angazhim dhe ka pritje për ta çuar përpara agjendën e zgjerimit. Për pjesën e dytë të pyetjes suaj, idetë e shprehura në këtë letër ende nuk janë diskutuar nga shtetet anëtare, por do të thoja që janë pjesë e reflektimeve të përgjithshme të shteteve anëtare për mënyrën se si të çohet përpara agjenda e zgjerimit. Ajo çfarë mund të them është që duhet të përqendrohemi te çfarë kemi përpara nesh. Dhe çfarë kemi përpara nesh? Kemi faktin që zgjerimi është përparësi absolute për ta çuar përpara këtë agjendë me të gjitha vendet kandidate. Kemi një metodologji të rënë dakord. Është metodologjia me të cilën punojmë. Kemi qasjen bazuar në meritë. Kjo është shumë kyçe për besueshmërinë e përgjithshme të zgjerimit dhe kemi po kështu edhe faktin që ky është një proces që kërkon unanimitet dhe kemi atë çfarë parashikojnë traktatet, neni 49 antarësimin e plot. Është po kështu shumë e rëndësishme që partnerët e zgjerimit të trajtohen në mënyrë të barabartë. Komenti i fundit, komisionerja, dhe mua më pëlqen gjithmonë
numrat, sepse ndonjëherë thonë gjërat shumë herë më qartë. Numrat për sa shumë kemi ecur përpara krahasuar me vitet e mëparshme që nga dhjetori, do t'u shtoja atyre numrave që për herë të parë, qysh se kur kemi krijuar palën ad hoc për antarësimin e Kroacisë, dhe aso kohë e kam ndjekur këtë proces, për herë të parë që prej asaj kohe kemi një palë ad hoc të ngritur për hartimin e traktatit të antarësimit me Malinesin, dhe kjo flet shumë, fakti që jemi këtu flet shumë. Procesi i zgjerimit dhe negociatat e antarësimit, pavarësisht sa komplekse janë, dhe duhet jenë të tilla, sepse ky është një proces transformues, është një nga politikat që kanë më shumë ndikim të Bashkimin Evropian, sepse sjellim antar të rinj në familje. Por pavarësisht këtij kompleksiteti, ja dalim të farkëtojmë kompromisa që kërkon shumë punë, të gjejmë zgjidhje, të arrijmë konsensus mes shteteve anëtare. Këtë kemi bërë dhe këtë do të vazhdojmë të bëjmë. Faleminderit, ministre. Komisionerja apo kryeministri, për t'i rënë shkurt historisë. Së pari, është shumë me interes dhe e mirëpritur vëmendja e veçantë që kancelari gjerman i kushton zgjerimit, dhe ne e vlerësojmë shumë këtë. Ka qenë një temë që për disa ishte tabu, e nuk është më tabu. Unë personalisht jam i kënaqur me këtë, sepse u bën disa vite, apo që prej disa vitesh që mendoj se duhet gjetur një mënyrë krijuese, sepse jemi në një botë krejt të re. Europa ka një luftë me të cilën duhet të merret në tokën e saj dhe shumë sfida me të cilat duhet të përballet. Dhe sigurisht një Europë më e bashkuar është më mirë për të gjithë. Dhe as qeveria e Shqipërisë, as në një qeveri e Ballkanit Perëndimor, por vetë Parlamenti Evropian ka nxjerrë një raport që tregon, bazuar në fakte, që mbajtja jon jashtë është më e kushtueshme se sa marrja jon brenda. Megjithatë ka një diskutim për këtë. Lejoni t'ju them që letra ju është drejtuar udhëheqësve të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Kësaj është një diskutim që duhet ta bëjnë ata. Ne presim me padurim për disa ditë që të zhvillojmë summitin BE Ballkan Perëndimor, do të kemi, shpresoj, hapësirën për ta bërë këtë diskutim dhe kam shansin dhe nderin të ulem për krah kancelarit të ekipeve tona dhe sigurisht do ta diskutojmë këtë gjë. Por thënë e gjitha kjo, mendoj që duhet ta shohim gjerësisht, pa nevojën për të provokuar ndokënd. Do të thoja, ashtu siç tha Marilena, kandidatët nuk duhet të ndahen. Kjo është e para. E dyta, po Moldavia ju ka mbijetuar 2 agresioneve ruse në 2 fushata shumë të vështira. Që në dukje e brisht, por një grua shumë e fortë, Maja Sandu i ka drejtuar me shumë guxim, me një vullnet mjaft të fortë europian, duke ju premtuar Moldavëve Bashkimin Evropian. Çfarë thon rusët? Mos i besoni asaj, mos i besoni atyre. Europa kur nuk do t'ja u hap dyert, e jani me ne. Tani, mendoj që
është një bast tejet i madh që të pritet për zgjedhjet e treta pa çelur bisedimet e antarësimit për Moldavin. Sa për Shqipërinë, dëgjoni, jemi vendi e kombi më pro-europian në Europë, jo sepse e them unë, por sepse çdo barometër i BE-s e thot një gjë të tillë. Ne jemi talibanët e BE-s. Ne nuk do t'i hedhim syt askund e nuk do të lëkundemi. Çfarëdo të duhet do ta bëjmë për të hyrë brenda. Ne do të luftojmë me kokë fortësi për të hyrë brenda. Por ka pika të dobta e dobësi vërdall që duhen marrë në konsiderat. Në Europën e sotme, askush nuk është i vogël mjaftueshëm për t'u lënë për raundin tjetër dhe askush nuk është i madh mjaftueshëm për të qenë i vetë mjaftueshëm. Kjo është pikpamja ime për këtë. Faleminderit kryeministër, komisionere. Shkurtimisht, për mua sfida më e madhe e procesit të zgjerimit është se si të ngushtohet hendeku midis parimit bazuar në merit që kërkon kohë dhe si t'ju përgjigjemi situatave të sotme gjeopolitike. Ashtu siç keni thënë i dashur kryeministër, në qoftë se nuk do të mund të integrojmë qinjësinë apo hapësirat tona të kandidatëve, dikush tjetër mund të hyjë dhe t'i përdorë si armë kundër nesh. Kështu që e shoh letrën e kancelarit Merz si një kontribut pozitiv për të zgjeruar diskutimet se si të mund të ecim me metodologjinë e zgjerimit në kohë të cilat janë krejt ndryshe nga 40 vjet më parë, në kohën kur Portugalia e Spanja u bën antar e ndërkohë përdorim të njëjtën metodologji pak a shumë. Kështu që çdo diskutim nga shtetet anëtare është mjaft i mirë pritur në këto kohra sfiduese. Faleminderit komisionere dhe do të marrim edhe një pyetje të fundit. Markus këtu përpara. Faleminderit Magnus nga Euractiv. Dua në fakt të t'i kthehem një asaj çfarë u tha mundësisë që vende kandidate si Mali i Zi dhe potencialisht Shqipëria nuk mund të kenë të drejtë vetoje për vendimet e Këshillit. Sapo pata shansin të pyesja kryeministrin më parë dhe më tha që e mirëpret. Dhe po ju pyes ju, a është kjo diçka që vendet kandidate duhet ta presin apo konsiderohen kjo si zgjedhje? Së pari, të gjitha vendet tona kandidate kanë mundësi të antarësohen si anëtare të plota në BE kur të plotësojnë të gjitha kushtet. Kjo është baza. Kjo nuk ka ndryshuar as pak, por më keni dëgjuar të flas shumë herë për garancitë, sepse na duhet të sigurohemi që në momentin që do të marrim shtete të reja anëtare, duhet të jemi më të fortë, jo vetëm në fillim, por edhe për 5-10 e 15 vitet të ardhshme. Se si do të jenë këto garanci, kjo është ende pjesë e diskutimit të brendshëm në komision mes shteteve anëtare dhe midis komisionit dhe shteteve anëtare dhe janë është marrë në konsiderat një gamë e gjerë mundësish. Në fakt, vendet kandidate mund të dinë diçka nga këto diskutime, por asgjë nuk është vendosur. Dua të them që këto garanci do të jenë të padukshme për shtetet e reja anëtare kur bëhen pjesë, por nëse ndjekin rregullat, nëse nuk ndjekin rregullat, do të ndjejnë këto garanci fort. Më lini të bëj një sqarim sepse kam përshtypjen që duket sikur flasim për ose kështu ose ashtu, por nuk është kështu. Ne nuk po heqim dorë nga antarësimi me të drejta të plota. Kjo ka të bëjë me ndërtimin e një dinamike të re, një dinamik që i është imponuar Europës nga faktor të jashtëm, një dinamik që na është imponuar të gjithëve nga nevoja për të luftuar atë çka mund të jetë rënja e Europës dhe që është po kështu një dinamik që na duhet ta përqafojmë për një Europë të bashkuar.
Çka do të thotë që nuk do të thotë krijimi i një Europe me dy klasa, a kategori, është për të bërë në një mënyrë ndryshe atë çfarë Helmut Kohli bëri që ditën e parë, kur deklaroi kundër çdo parashikimi e kundër çdo lloj dispozite bashkimin e Gjermanisë. Ai nuk pyeti se sa e përgatitur ishte Gjermania lindore, por gjatë rrugës gjërat ndryshuan dhe bashkimi u bë jo vetëm politik, por edhe në të gjitha mënyrat një realitet. Një hap politik drejt vendeve që po negociojnë për t'i sjell brenda pa pritur që të gjithë të bien dakord që këto vende duhet kenë të gjitha të drejtat, është një ide për t'u eksploruar dhe ndërkohë për t'i dhënë edhe vetë kohë Bashkimit Evropian për t'u reformuar. Siç është thënë shumë herë, e kam dëgjuar shumë herë, e kam dëgjuar nga njerëz që nuk janë më këtu, udhëheqës që më kanë thënë duhet të prisni derisa ne të reformojmë Bashkimin Evropian dhe pastaj do të kthehemi nga ju që t'ju marrim me vete. Por nuk do të ndodhë kështu, nuk mund të ndodhë kështu. Dhe pika e fundit që dua të ngrë është se ne të gjithë duhet të kuptojmë edhe një herë se ka ardhur koha ta luajmë ndryshe lojën tonë dhe sërish kur vjen fjala te Shqipëria ne jemi shumë të qartë. Nuk kemi asnjë plan B, nuk kemi asnjë alternativë, nuk duam të kemi asnjë të tillë, sepse çdo alternativë përkundrejt Bashkimit Evropian është një alternativë përkundrejt lirisë së individit, një alternativë përkundrejt barazisë përpara ligjit dhe ne kemi jetuar me të tilla alternativa për shekuj të tërë, kështu që duam të jemi pjesë e kësaj, çfarëdo që të duhet, çfarëdo statusi e çfarëdo lloj gjëje, sa më afër aq më mirë. Ka pasur një përpjekje me planin e rritjes për të luftuar këtë qasjen gjithçka ose asgjë, sepse derisa shkon e ulesh në tryezë nuk e asgjë. Imagjinojeni pak. Një shtet antar IBE-s në rajon merr mesatarisht nga Bashkimi Evropian 4.000 disa qindra euro për frym, ndërkohë që ne merrnim nga Bashkimi Evropian 132 euro për frym, një hendek i jashtëzakonshëm, kështu që plani i rritjes trajtoi këtë gjë me një mekanizëm që tregoi se ishte i dobishëm, por jo i mjaftueshëm më, ndaj na duhet të bëjmë më shumë dhe kjo është e gjithë ideja. Nuk është ideja të krijojmë Europë me dy nivele qytetarie. Jo, as pak. Ka të bëjë me një Europë tërësisht të integruar me disa faza e lëvizje krijuese duke respektuar plotësisht metodologjinë në fuqi, duke mos hequr asnjëherë dorë nga procesi i bazuar në merit, sepse procesi i bazuar në merit është i mirë për ne. Ne duhet ta bëjmë jo sepse na e kërkojnë ata, por sepse ndihmon vendin të bëhet një demokraci mirëfilli funksionale. Faleminderit kryeministër, faleminderit ministre. Një koment i shkurtër nga ana ime për t'ju thënë që për këtë që është një proces ndërqeveritar. Kjo është një ide, këto ka ide të tjera, ide që janë diskutuar dhe muajt e shkuar e do të diskutohen nga organet kompetente të Këshillit. Dhe të gjitha shtetet anëtare sigurisht do të thirren të shprehin pikpamjet e tyre. Presim po kështu me pa durim edhe shqyrtimet e parantarësimit nga komisioni pikërisht
paralelisht për të parë e për të diskutuar se si mund të jemi gati për zgjerimin e ardhshëm. Por është po kështu një proces që do të ecë paralelisht me bisedimet për antarësim. Pra bisedimet për antarësim nuk do të presin që të bëhen këto diskutime për shërtimin para antarësimit. Faleminderit, kjo e përmbyll konferencën e sotme. Për shtyp, ju uroj një mbrëmje shumë të këndshme, shkoni në paqe.